Përshëndetje gjithëve dhe mirë se keni ardhur në ditën e katërt në kuadër të festivalit ndërkombëtar të teatrit Prishtina International Theater Festival Burbuçe Berisha. Dje patëm një natë tjetër fantastike në kuadër të programit garues të festivalit, patëm shfaqjen Babai dhe Babai ku mirëprit mjaft mirë nga publiku jon. Sot po e fillojmë një ditë tjetër, një ditë të re ku kam kënaqësinë që t'ju ftoj sonte që të ndjekim shfaqjen Here Kiri Kiri nga Maqedonia e Veriut me regjisor Filip Petkovskin. Këtu në panel me mua do të jenë edhe aktorët e kësaj shfaqje, një herë është do të jetë edhe Leoni, pjesë e stafit organizativ i cili do të na ndihmoj me përkthimin nga gjuha angleze në gjuhën shqipe. Pjesë e panelit e përmenda që është regjisori Filip Petkovski, një herë është janë edhe aktorët Vasil Zafirçev, Ana Jovanovska si dhe Vedran Çesharek. Hi, welcome to Pristina. Thank you. Okay, firstly, I would like to welcome you here and wish you to have a great great play and also the public to enjoy your play. I would like to ask the director, Philip, about the play and what we can expect, the public actually, what can expect from this play. Hello everyone, and thank you very much for having us. My name is Filip Petkovski. I'm the director and choreographer of Here Kiri Kiri, or Mats Mats, maybe you say that too in Albanian. Yes. So our performance is based on Cat on a Hot Tin Roof by Tennessee Williams. Although the aesthetic and the form of the play differs from what Tennessee Williams originally intended, we use. Let's give the floor okay. To Leon. I forgot, sir. Fillimisht i përshëndetit gjithëve, është shumë i kënaqur për me qenë pjesë kësaj shfaqje. Shfaqja që kam u prezantuar sot është një pjesë prej librit të Tennessee Williams, që është përmendur edhe kë, që është ka edhe emri i shfaqjes Here Kiri Kiri ose këto mose mose. In our performance, we use the text only as a basis and only as an inspiration, but we are creating a completely different product that is a dance theater. So we use the plot of the play only an inspiration, and we further elaborate and we further research all of the scenes that are only insinuated within the text but not specifically written. Ne kemi bu një konvertim pej, jemi inspiru pej tekstit original, po e kemi kësir diqka në me një zhondër tjetër me thonë, me një teatr loj valzime, që shë përmenë edhe kë, dhe dhe që ashtu inspirimi është tjeshtë baza, ku është inspiru kjo shfaqe, gjithë qka tjetër ka ardhë e natyrshme edhe diqka e re. For our performance, we held three month-long workshops, so the actors had to go through a very difficult dance training in preparation for the show. So hopefully tonight on the performance you can notice how hard they've trained in order to deliver what was asked for them and to abide to this specific aesthetic, which is based on the viewpoints technique as well as physical and dance theater. Për shfaqjen e sotme është dosh përgatitja jashtëzakonshme. Aktorët kanë njëkë një trajnim për 3 mujor, që u konë këgja e sfiduese për ta në aspektin fizik, po ashtë edhe në aspektin profesional. Edhe Filip është presen që sot kam u konë, kësen kam u konë i vrejtën edhe pe audiences me performansin e tyne. I would also finally like to add that in Tennessee Williams' performance, Maggie the cat is placed as the protagonist in the play. While in this performance, we take Brick, who is the other male lead actor. So the performance and the storyline follows his own perspective. Edhe diçka që është më ndryshme në këtë shfaqje është marrë pej pjesës ose pej originalit të Tennessee Williams, po protagonisti i shfaqjes është i ndrum. Nuk është më ai që u ka në libër, po është Brett, right? Është ai që, domethënë, he was a second actor, right? He was the main role. Yeah. Main role and it switched to someone. Yeah. Domethënë, merr protagonisti, nuk është më protagonisti, po e merr the sidekick, right? You can say some of the sidekick. Domethënë, i dyti mas protagonistit është ai që sonte vjen në display ose në ekran. Yeah. Okay. Thank you.
thank you, Philip. Maybe I would like to continue with the actors and ask them, each of them, how hard was to realize this play? Whichever you want, you can take the floor, and Jan will guide us. Okay. First of all, I would like to thank you for the invitation. Yeah. It's okay. That one works, I believe. Maybe it's better. Yeah. Okay. First of all, I would like to thank you for the invitation. I'm in Pristina maybe after 15 years. Before 15 years, we was on some of your festival here with Drama Theater Skopje. So I'm really happy to be again here in Pristina. Even I was before private many times. Okay. But with theater production, okay. Second time. Faleminderit shumë. Very nice, really. Okay. I played the... Okay. Yeah, sure. Faleminderit shumë për mikpritjen. Është hera e parë për të mas 15 vjetë që ka ardhë në Kosovë, edhe pse ku kanë shumë herë në të kaluën mirë private, po për hirë parë mas after 15 years në festival, right? Yeah. Mas 15 vjetë me një festival, edhe është shumë i lumtur për më kanë këtë me neve. I played the role of the father, the big daddy, in the performance. It was my second collaboration with Philip after his last dance theater production, Elegy in Five Brit. Aktore luan pjesën kryesore, babain, dhe është hera e dytë që bashkëpunon me producentin dhe me regjisorin, me Filipin. But this time I was really inspired not only about the Philip and his choreography, but about the collaboration with young and so talented actors, especially for the form of the dance theater, like a very rare but very important synthesis of post-drama theater. Kso herë nuk u kanë vetëm sen që ka inspiruar për me marr pjesë në teatr, nuk u kanë vetëm pjesa ona e Filipit, që është shumë inspirues, po u kanë edhe ideja dhe komplet koncepti i kësaj showi, e cila është më shumë në kohën e vallëzimit, edhe është diçka fenomenale sipas tina, edhe normal që ka më u bashkangjit dy super aktorëve me dy kolegët e tina. I really hope that you will enjoy our performance, even it's strange, different kind of way of making, thinking and understanding theater. And I wish you to have many successful editions of your festival and hope to see you again. Shpresoj shumë që keni me shiju shfaqjen e sëmtme, është diçka më ndryshe për teatrit, është diçka më interesante me një mënyrë, edhe ju uroj fat, faleminderit shumë që jam këtu, edhe definitivisht shihemi në festivale të tjera. Thank you. Faleminderit. Yes, you can continue whoever wants to. Yeah. Hello. First of all, thank you for having us here. This is my first collaboration with Philip, and I need to mention that this is one of my favorite plays and the favorite character to play. So, okay, perfect. Faleminderit shumë për thirrjen dhe për ftesën. Kjo është hera e parë që po bashkëpunoj me Filipin, edhe është shumë i gëzuar për rolin e vet që ka. This is something, as Vasil said, this is something completely different than anything in our country that is played in the theaters, and it was quite a challenge for us in a physical, in a psychological way, and është diçka që për me është komplet ndryshe pej teatrit tradicional që na e namësu me po. U konë shumë shfidu se ka ona fizike, po edhe ka ona psikologjike, edhe me të vërtit të konë një eksperiencë mirë. Yeah, and we really hope that you will enjoy the play. It's, as Vasil said, something different, but really energetic. And I think that our play brings energy into the public, and we give everything Yeah, sure. Çu thave Vasili, kjo është diçka më ndryshe, edhe shumë diçka interesante, edhe është një shfaqje që për më e përçon energjinë në audiencë, edhe është diçka që për më ia vlen me eksperiencuar dhe kam qenë kënaqësi e madhe për audiencën për këtë shfaqje. And we are happy that a festival like this recognized our work, and I hope that you will enjoy tonight. Yeah. Edhe jemi shumë të lumtur që një festival sikur i tillë sikur kë, e një punën tonë, e vlerëson punën tonë, dhe jemi shumë të lumtur që jena këtu. Yes, Anna, you can continue.
Hi. Hello, thank you for having us here. I don't know what else to add. I would only love to say that I was dancer before I went to drama school. I danced about 11 years, and this is for me a first and great opportunity after graduating drama school to mix those skills in one, like dancing and dancing and acting. Yeah. Faleminderit shumë Daniel për pritjen. Majrët edhe aktoria ka qenë 11 vjet pjesë e shkollës për vallëzim, do të thonë majrët u kanë valltore, edhe tash mendon se ju ka dhënë mundësi jashtëzakonshme për me i bu dy pikë këtyre botëve në të njëjtën mënyrë, edhe me i kallëzu aftësitë veta në aktrim edhe në vallëzim të njëjtën kohë. Yes, I would love my performance to speak about me, so I hope you enjoy our performance tonight, and thank you for having us one more time. Unë kisha pas qef më shumë performancën të më full më shumë për mu, kështu që enjoy it, shijon e sot, edhe faleminderit shumë edhe njëherë për pritjen. Okay, thank you guys very much. I would like also to ask the director, you know you're in a competitive program, so maybe what are your expectations? You got the chance to see the program, you were also here on the first night, so what are the feelings about this year's program at BITF? So, because I saved your life, we expect us to win. I'll make a special order. I was just kidding. No, I'm not translating that. We are just very grateful to be performing. Why? Because this this production is actually a co-production of the Goethe Institute, of the theater Ginot in Veles, and Pressford, which is an independent theater company. Na janë shumë falenderues për performancën tonë që kemi bërë sot. Ky projekt që shka marrë pjesë ose që shka marrë jetë u kom pej tre organizatave të ndryshme, which you just mentioned. Yes, Pressford. Pressford. Ginot Theatre. Okay. And the Goethe Institute. Dhe më thonë është një collaboration, një bashkëpunim mes tre këtyne për dhe shtëpive të mdoja cilat e bojnë realizimin e këtyne projekte, kështu që është një diçka shumë interesante edhe që ja vlenë për me kom pjesë. We have really no expectations when it comes to whether we are going to win an award, but what we are grateful for is that you are allowing us, you're giving us opportunity, especially to the independent scene, because it's not only an institutional theater, you know, that's involved in the production. And I don't know about in Kosovo, but in Macedonia, these opportunities are rare for this type of collaboration between institutional and non-institutional theaters to travel and to perform at festivals. Mm-hmm. So, thank you. Pritjet tona nuk janë edhe aq të mëdha kur vjen puna për me fituar një çmim, po diçka që Filipe Ceku është që bashkëpunimet sikur kjo, mes diçka institucionale dhe diçka jo institucionale është gjithmonë diçka e mirë, edhe përmendet që prej nga vin këta nuk është diçka e zakonshme me po një institucion edhe një pjesë tjetër jo institucionale të bashkëpunu, kështu që është një diçka shumë e madhe dhe diçka shumë e mirë që do të ndodhë tash. Yeah. And finally, I would like to add that the format of our performance is dance theater, which is something that is not very popular and not very common in Macedonia, and I don't know about here too. So we kind of carry the mission to promote this type of theater because it's rare, because to a lot of people it's different, you know, our task is to promote it, and by promoting it, build the audience for it. So hopefully, you know, in next edition, you will have more such shows, and then the audience can recognize that this is a different way of producing, acting and preparing theatrical production. Filipe është do me theksu shumë që kë nuk është një loj teatri tradicional, është teatr me valzem, dance theater, ja? Edhe është diçka që është një mundësi e jashtëzakonshme për me mujtë me promovu këtë zhanër të bërit teatr me një formë, se të e promovu këto, normal që shtohet edhe audienca, edhe Filipe menon që kjo është një skenë e jashtëzakonshme ku kjo loj zhanërit mundët me u promovu mas mirëte. Okay, thank you. In case anyone has any questions about the group from North Macedonia,
I'm sure they're all interested to see you dance tonight. Okay, do you have anything else to add? Or maybe we can just leave you off to your rehearsals. Everything good? Okay. Thank you very much for doing this press conference with us. And we invite all of the interested people to come and see you play tonight. Sonte kemi shfaqen here, Kiri Kiri nga Macedonia e Veriut, e cila jepet në teatrin Farrukh Begolli nga ora 20. Ne ju mirpresim gjithëve që të vini tashini këtë shfaqje fantastike, në kuadër programit Garues të Petf. Faleminderit. Thank you. Thank you.